kam jarë në qytetin e 5, po jemi unë Tupak. E, mendja na shkoj me hongër një pizë prej një prej mjeshtrive më të vjetër që ka qyteti 5 së e përket pizzave. Hajde shkojmë shojmë çfarë pizza i përgatit e të mësojmë ma shumë rrëth historiku ti. Una marë mjeshtë? Marë pa, qërë në ne. Aje, mirë, aje. Mirë, fam djere, sa moj që që? Mirë, mirë. Mirë, mirë. Deshta një pizë. Urnë në një. Te mas mirë me bo. Unë kësha preferu pizë të shpiz, e cila kultivoj për vitit 1999. A për në bënja, bro? Po për ndryshe, i kena vetë lojt pizzave cila për gjithë dit i mbaroj. Besoj që se cilën ja vlen me shiju, po hajtu në sot beho një pizë shpiz, se besoj që jo mas specione. Qa këtu mirë shpendini, hale, hale. Që gjallë i ta se bënë një farë. Para përgatitje. Jam Gjarit Koçan, i vinë nga qyteti 5, për ndryshë një dërë pizzamenet e parë në qytetin e 5. E këm pas pizzerin e cilë o qëtë pizzeria Saranda. Ty falenderu në bashkëpunëtorit edhe të ndjerit mësusit Mark, për ndryshë Mark Gasbri, i cilë e ka pas pizzerin e parë në qytetin e 5, për në balë shpisë të malave. Po në basë dy viteve, kom pas qatë fatë, edhe më ka, e kom lutë mësusin Mark, me marë zanatin. Rreth 4 dekada më herët, ishte kurios se si përgatitet pizza dhe vendosi që të mësoj këtë zanat. Pa të shku me pi ekspresë o makjatë, ka pas aparatin, e këshur sa qka të i bojë, se s'di shku, di shka qka o pizza, se ku më tu bëja gjenë për Evropa, më ka bojë risi o kohën për qytetin e 5, mi pa dikon me bo pizzen me dru. Shtu që u aspi ispirova edhe Janisa dhe vetë, e mbarova furën edhe Janisa me mbaro pizza. Kujtimet e viteve të 80-a e 90-a si pizzamen i ri i ka të shumta. Pa kujtimet janë të shumta, një ndërtu e risia jena mësur, vishë në përfura më konë bukës me dru e jo dhe pizza. E për disa, me me tregu një rast, ja kom qitë pizzen, thash urna, tha jo dhe pa ma pru bukën, se ha pizzen. Nuk o kjo më ka ndodhë mu, ta në operapë në për qytetë, o konjoni, po unë e kam. Ditëve të sotme në moshën 73 vjeqare, ende vazhdon me përkushtim të ushqej pejanët. Gjërat e vjetra e bëjnë nostalgjik, prandaj në dyqanin e ti kam bledhur plot gjërat e vjetra që hjeshojnë këtë vend. Pizza e preferu me shpizë, edhe e jemi. Panderit, shumë era mirë. Adi, bovës mirë, panim derës. Bojmë mua bërë dhe pak. Panim derës. Gjavet, këtë dyqan tash 3 e ki hapa? Që 4 muaj. Ku, të regona për shikus, të cilin vendin dhe të dhe? Kjo është, vis-a-vis me qarëshin e gjatë. Burma është për këtujt asë 20 metra. Shpia mallëve me 50 metra. Po i shrojmë do sandët vjetra i paske mbjerë? Jam adhërus, i tepët, i flakët i këtë në sandëve autoktonet tonat shqiptare. Qka kim mbjerë konkretisht? Që kjo, është që shme thonë, qezi, që tu që i qezi nusëve shqiptare. Për para s'ka pas, dimi e s'ka pas, pistone e s'ka pas, po qezi në ka pru me qëtarkë. I kom edhe një 5-6 radio, Kosmaj i thëshim për para, edhe këtë një gjasende tjera, ullit, kom një 10 copa, në që krejt janë Shqipnisë.
Picat e gjavit koçanit janë të njohura në qytetin e Pejës. Karakteristikë kryesore e tyre është shija e cila për rreth 40 vite nuk ka ndryshuar. Më me thonë që si Picat e kom qitur në vitin 1991. Dhe më thonë, kur gjo nuk ka ndryshuar, as materiali, as dora, as brumi, as... Këtë zanat ka vendosur ta trashëgoj edhe tek fëmijët e tij, të cilët me shumë dashuri gatuajnë ushqimet më të mira që njeriu mund të shijojë. I përkushtum jam, më me thon maksimalisht do stani 100%. Përkundër atë që them e trashëgu, është një mendjen tjetër, nëse ta shëgon një specialitet për dikujt tjetër, e ndryshon nëse e përgatit. Që tash e fillon. E për me trashëgu, dësh me rujt, duhet bëjë përkushtim i madh. Me rruj që atë lërë, mësë mja hup esencën e picës, kualitetin, me mbajt njëjtë ndorë, për kushtimit vi maksimal, kështu për ndryshë unë në kuzhinë jëmë prej moshës 15 vjeqare, dikur rrëtë 14 vite jëmë në këtë profesion kuzhinës. Pizzeria Old Time gjendet ofër qarshisë gjatë në qytetin e Pejës.